Vitin e kaluar, Kosova ishte një koqire kampionatit evropian të peshngritjes për grupmoshat U15 dhe U17. Në mesin e shteteve që morën ftesë për këtë garë ishte edhe Spanja, por që nuk mori pjesë. Pikërisht këtij shteti u bësua organizimi i kampionatit evropian për grupmoshat deri në 23 vjet, e këtë drejt Spanja humbi për shkak të Kosovës. Por cilat ishin arsyet i tregon kryetari i Federatës së peshngritjes Astrid Hasani. Jemi ankuar normal në Federatën Evropiane të Peshngritjes dhe Federata Evropiane të Peshngritjes i ka dhënë afat 3 javor qeveri spanjole, gjithësisht Ministrisë Sportit Spanjës, ku thot që duhet i garantohet hyrja e sportistëve të Kosovës në Spanjë, gjithësisht në kampionatin evropian të peshngritjes. Për shkak se nuk ka pas përgjigje për 3 javë, atëherë Bordi Ekzekutiv i Federatës Evropiane të Peshngritjes e ka anulluar kampionatin evropian. Hasani tregoi se ky është një vendim politik i Spanjës, por që në fund doli të jetë veprim i gabueshëm. Në Federata Spanjës, gjithsesi presidenti i Federatës së Peshngritjes së Spanjës ka thënë se ata dëshirojnë që ne të jemi atje, po është politika e shtetit ajo që nuk po i lejon. E tash që kampionati evropian për junior do të zhvendoset në Poloni, nuk përbën problem për garuesit që do të marrin pjesë. Atë Kosova do të marrë pjesë në kampionatën evropian tani në Poloni me 6 garues, cilët po ushtrojnë intensivisht me ekspertin ndërkombëtar zotin Uzair Hajiev. Janë çdo herë duke bërë progres. Kampionati evropian për grup mosha deri në 23 vjet do të zhvillohet në Poloni pasi Spanja ka humbur të drejtën, ndërkaq Kosova në këtë garë do të merr pjesë me 6 garues.